Përshëndetje, mirë mëngjesi, faleminderit. Kosovën e viziton shpesh. Kjo është hera e tretë që Miriam Cruz nga Spanja ka vizituar vendin ton. Pos kësaj here, ajo ishte prezente edhe gjatë muajit maj. Muaj në kaluar isha eftuar këtu në festivalin e filmit në Perizaj, pasi prezentoja dy filmat të shkurtër, këtu njëri për këtyre fitoj shmimin special të juris. Përvoja ime gjatë muajit maj ishte shumë befasuese, sepse nuk di asgjë më parë për Kosovën. Në Spanjë ndim vetëm për luftën, mirë po këtu gjeta njerëz shumë të mirë dhe një vend shumë të bukur. Unë ndjeva si në shtëpinë time, shumë e sigurt dhe shumë e mirë. Më pas mori një ftesë nga festivali i filmit në Ferizaj për të punuar në dokumentarin Bifurkacioni. Në fillim e morëm ftesën nga festivali filmit, unë dhe kolegët e mi thamë, po Kosova ku është? Pas kësaj, ne kërkuam pak në Google dhe nuk gjetëm shumë gjëra. We searched a little bit in Google and we didn't find too much things, yes, only about the war and these things. Ne me gjithat vendosëm të venim dhe të kishim një përvoj këtu. Yeah, let's go there and have that experience. When I was in my island, yeah, I was afraid a little bit. Kur isha në ishullin tim, isha pak e friksuar, por kur isha këtu, e doja këtje dhe i doja këta njerëz. Ju këtu keni shumë gjelbrem, pejsazh të bukur dhe e të rinj që e duan trashëgimin dhe kulturën. Ishte shumë breslianse për mua. You have too much green zones and very beautiful landscapes. Dokumentari Bifurkacioni do tjetë një urlidhse me gjitha vendet. Quhet kështu, sepse duan të tregojmë trashëgimin dhe brezin e ri. Pikpamja ime personale është të tregoj bukurinë e këtij vendi, sepse nuk di asgjë më parë, vetëm lajmet, këshia për luftën dhe gjërat të tilla. The new generation, the new culture here, yes? Kosova i ka impresionuar aqë shumë sa që pret që edhe raportet politike në mes Spanjës dhe vendit ton të jenë më të mira. I hope these political things will be... Shpresoj që gjërat politike të jenë më të mira për gjithë ne, sepse njerëzit këtu meritojnë të vizitojnë vendin tim, si kurse edhe unë që isha këtu për herë të parë. I was here in the first time. Edhe pse ka një përshtypje të mirë për Kosovën, 42 vjeçarja ka edhe disa gjëra që nuk i kanë pëlqyer. I like everything, but the only thing I don't like too much. Më pëlqen gjithçka, por të vetmet gjëra që nuk më pëlqejnë shumë, më duhet të flas për kët janë plehrat, sepse e di që njerëzit këtu e duan shumë vendin e tyre, por duhet të punojnë më shumë për ta bërë natyrën të pastër. People here love too much their country, but kështu ajo do të vazhdoj të punoj me dokumentarin dhe pret që edhe në të ardhmen të ketë bashkëpunime të tilla.